Mi ishtë Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Në pjesën e parë do t'flasim për SPAK-un, drejtsinë dhe politikën. Unë kam një panel të ndarë në studio dhe online. Në studio është bashkuar me ne avokati Kujtim Cakrani. Zotë Cakrani, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Faleminderit ju për ftesën, kënaqësi jemi si gjithmonë. Në lirje drejt për drejt me Skype, kemi kolegun gazetar dhe analistin Albi Gjunga. Albi, shumë faleminderit që jemi në. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Mirë, Albi, u punis me ju për shkak të një lajmit fundit, është folur për një prokurore belge nga, po themi, autoritetet atje që kanë mbritur në Tiranë dhe flitet për dosje të forta, dosje të bujshme, ndoshta për përgjime të Sky. Nuk e di, kanë pasqyruar diçka mediat belge atje, po është ende, po themi, pa qartë vizita e saj. Shikoj si filozofi, Gjoj, mediat belge nuk paramerën me çështjet në hetim, me çështjet që trajton prokuroria, domethënë është tjetër logjik gazetarie këtu në Belgjikë. Okay. Gjithatë ne e dim që ka shumë çështje shqiptaro-belge. Domethënë, duke nisur që nga viti 2021 për shembull, këtu në Belgjikë u organizua operacioni më i madh policor në historinë e Belgjikës. Do të thënë, ku morën pjesë mbi 1100 forca policore, u kontrolluan 150 shtëpi dhe ambiente, u kapën tonelata me kokainë, me produkte për të përzier kokainën, mjete tjera, para, mjete luksi, dhe në fund të këti operacioni, ishte një veçantim, fakt se zakonisht nuk përmendet nacionaliteti të arrestuarve, Prokuroria Federale Belgje tha se përgodasi mafian shqiptare. Dhe me thëmë, kjo operacion ishte një operacion kundra mafjas shqiptare. Dhe për të bërë një paralele, për shumë të gjojmë atë që ndodhë në Shqipëri, bas të operacioni gigant, ne nuk ishim as një emër, as një emër të vetëm. Me thëmë, janë shumë diskrete organet legjislatuese belge dhe nuk ju rrjedh informacioni. Para pak ditësh në Belgjikë, organizohet tashmë procesi më i madh penal në historinë e Belgjikës. Këtu kishin bëjnë me një mafia ndërkombëtare, po koka e grupit strukturuar kriminal ishte një shqiptar. Do të thënë që aktiviteti kriminal i grupeve shqiptare në Belgjikë është një rëndësie të veçantë, do të thënë dhe autoritetet belge kanë fokus. Tani ardhja e prokurorës federale, është prokurore federale e që ka ardhur. Kush është prokuroria, Albi, nëse ke më shumë njëri? Anne Francen është një nga prokurorët federale belge. Atëherë, ardhja e saj këtu lidhet me disa çështje, domethënë ka disa arsye. Përveç grupeve të strukturuara kriminale shqiptare që operojnë në Shqipëri dhe në Belgjikë, apo që operojnë në Belgjikë dhe paradi pastrojnë në Shqipëri. Se duhet kuptojnë në gjoj që drejtësia belge është një drejtësi, dhe me thënë, me një logik shumë fort ekonomike, që farë nuk ndodhë me drejtësin shqiptare të pak të në Savoreu. Dhe me thënë, marim një rast hipotetik, dikush akuzohet dhe dënohet për një aktivitet të caktuar kriminal. Dhe e zëmë që këti personi nuk janë kapur parat që ka bërë me antë aktivitetit kriminal. Por prokuroria dhe gjykata vlerësojnë për shembull se ai ka fituar 100.000 euro. Këto 100.000 euro aty personi vendosin gjob. Që ai person këto para do t'i kthejnë buxhetin e shtetit belg. Do të thonë logjika është ndiq parat pra. Jo vetëm ndiq parat, po ndiq parat dhe kthe parat në buxhetin e shtetit. Madje ka dhe logjik tillë ku personat nën akuzë apo të dënuar me dëshirë mund të kthejnë në shtetin belg ato para që kanë bërë me anë të aktivitetit kriminal dhe me një negociat me prokurorin në këtë formë i ulet dhe dënimit. Dhe me thënë janë shumë të interesuar për parat. Nuk e din që pëse ju kujtohet ka pasur raste kur prokurorët belg kanë ardhur në Tiranë, për shembull ishte rasti i famshëm i Toyota Auris, që prokurorët belg kanë ardhur disa herë në Tiranë për këtë çështje, dhe mbesoni Gjoi, interesi i tyre ishin ato miliona euro që në fakt i ka marrë shteti shqiptar tashmë pasi u kapën nga organet ligjzbatuese shqiptare. Por prokurorët belgë mendojnë që ato para janë bërë si pasojë aktivitetit kriminal në Belgjikë dhe i takojnë shtetit belgë.
Pastaj për vizitën e prokurorës federale belge, ne natyrisht kemi çështjen e Sky ECC. Është çështje tashmë që po tronditet ëh dhe politikën shqiptare dhe botën shqiptare të krimit. Disa media kanë aluduar Albi dhe për përmendjen e emrit të kryeministrit. Beson se mund të jetë një çështje? Po, patjetër, mund të jetë një çështje. Atëherë, shikova se këtu hym në një grad tjetër të drejtësisë penale, sepse kur drejtësia penale përzihet në politikën, domethënë natyrisht çështjet janë më të ndjeshme. Por se raportohet gabimisht në mediat shqiptare Joy, sikur telefonat Sky ECC u thyen nga autoritetet franceze, holandeze, jo, nuk është e saktë. Sky ECC është thyer nga specialistët belg në kuadrin e Europolit, kuptohemi. Po janë specialistët belgë ata që kanë thyer këto telefona të kriptuar. Dhe informacionet e marra, domethënë flitet për miliarda mesazhe, ku gjuha shqipe dhe gjuhë kryesore. Dhe këto informacione, jo të gjitha janë dhënë autoriteteve shqiptare dhe SPAK-ut. Sepse, me sa unë kam vënë re dhe kam ndjerë kur këtë çështje, autoritetet belge nuk është se e kanë pasur në fillim besimin të plot 100% tek autoritetet shqiptare. Dhe ndaj këto materiale janë dhënë pjesë-pjesë për të parë se si, dhe më thëmë, prokurorët federal belgë duhet të siguroheshin që këto informacione dhe këto fakte të dalë nga bisedat në Sky ECC do të shfrytëzoheshin si që duhet nga prokuroria shqiptare, dhe pastaj t'u jepeshin qoftë edhe gjëra më të rëndësishme që përfshin edhe politikën. Akoma nuk kemi ardhur kë politika. Por ndërkohë që është fakt publik që politikanë, parlamentarë, qoftë edhe ministra kanë përdorur të tillë telefona. Okay. Tani se i kanë përdorur këto vetëm për komunikim të sigurt apo për afera korrupsioni, apo qoftë edhe komunikim me krimin organizuar, këto ne na duhet të shohim. Po pikërisht për të marrë një vlerësim të tillë, besoj unë që ka ardhur ky është synimi kryesor i prokurorës belge për të parë se çfarë është bërë, cili është bilanci i SPAK-ut me informacionet dhe faktet dhe provat që kanë ardhur nga Belgjika, që ata pastaj të vazhdojnë të bashkëpunojnë duke dhënë më shumë. Okej. Okay. Avokat, çfarë do të bësh ti nga vizita e prokurorës, përgjimet e Sky, aludimet për Ramë? Do të kuptojmë diçka. Në Belgjikë është konkluduar operacioni, pra bashkë me dënimet, të 21 personave, të cilët ishin shqiptar, por natyrisht ata duke marrë parasysh diskrecionin që ata kanë në gjykime, në çështje në emra e kështu me radh, pra në nxjerrjen e informacionit si në Shqipëri, që nuk bën vaki andej në ato vende, kanë dalë emra shumë të tjerë përveç atyre që janë dënuar shqiptar, që cilët kanë folur me ta. Pra është rrjeti i trafikut të shumë i madh dhe dirigjohet edhe nga Shqipëria. Pra persona të tjerë, të cilët nuk janë më përpara drejtësisë belge, kanë jetojnë dhe punojnë në Shqipëri ose pastrojnë parat në Shqipëri. Dhe në këto përgjime, pra në këto dosje, ka dalë emrat e politikanëve shqiptarë dhe në këtë dosje është përmendur dhe emri kryeministit të Shqipërisë, zoti Edi Rama. Tani të kthehemi tek ardhja e prokurorës federale të mbretërisë Belgjikës. Ajo ka ardhur sepse ne dim që të gjitha përgjimet e Kroçatit, të Enkroçatit, e Skajt e kështu me radhë, kanë ardhur nga Belgjika dhe nga Franca. Është e vërteta që thotë i nderuari gazetar që Albi,